Shqipëria është certifikuar si destinacion turistik me një siguri publike mbreslënëse. Në një postim në rrjetet sociale, ministri i Brendshëm Tauland Balla ka reaguar lidhur me arrestimin e një 18 vjeçari cili në bashkëpunim me një të mitur i vodhi disa sende me vlerë dy turistëve gjerman himar. Balla shpreh se Shqipëria është certifikuar si një destinacion turistik me një siguri publike mbreslënëse. Përgëzoi policinë e shtetit himar për reagimin e menjëhershëm në ndalimin e autorit dhe kthimin e sendeve të vjedhura tek dy turistë të huaj, shkruan ai. Ja dhe reagimi Ballës. Shqipëria është certifikuar si një destinacion turistik me një siguri publike mbreslënëse. Përgëzoi policinë e shtetit himar për reagimin e menjëhershëm në ndalimin e autorit dhe kthimin e sendeve të vjedhura tek dy turistë të huaj. Do të bëjmë gjithçka ta angulisim mirë në mendjen e keqbërësve se policia shtetit është në vigjilencë të plot për të garantuar siguri sa më të lartë publike në të gjithë territorin. Shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut, shkruan Tauland Balla.